Raportoi për më shumë se 3 orë në Komisionin Hetimor për çështjen Qez, por vlefshmëria e dëshmive të ish kryeministrit Sali Berisha do të përcaktohet nga kuvendi. Për kryetarin e këtij komisioni Taulant Balla, dëshmitë e Berishës juridikisht janë të pavlefshme, pasi ish kryeministri refuzoi të betohej dhe të tregonte generalitetet e kërkuara sipas ligjit. Nuk mund të them asgjë. Një personi të denuar si shpis i ngyrë. Kyqëndrimi i Berishës vijoi përgjatë gjithë seancës, pavarësisht akuzave të Ballës për dëmin e shkaktuar në buxhet nga privatizimi i Qez. Diku te 490 milion dollar totali dëmi të shkaktuar për shkak të favorizimeve. E kupton që je fytyra e vërtetë e Tiranës? Ai kupton apo jo? Më pëlqen, falenderoj për këtë. Falenderoj për këtë. I cili kërkon të shpëtohet nëpërmjet teje nga 35 vjet burg. Nuk është që e presin të sigurt sipas specialistëve më të shquar të penales. Për vjedhjen monstruoze që ka bërë me Qezin. Ish kryeministri ka preferuar t'u japë përgjigje vetëm deputetëve. Sipas Berishës, privatizimi i kompanisë Qez nga qeveria e tij ishte i suksesshëm, por pas vjedhjeve të shumta ajo falimentoi. Vjedhjet në Qez nga qeveria e mëparme janë denancuar që të gjitha në hetuesinë e shtetit, por Edvin Kristaqe Rama ka bërë gjithçka për të bllokuar hetimin. Deklaratet e palve ishin kontradiktore edhe për mënyrën se si Sali Berisha u paraqit në komision, ndonë se ish kryeministri erdhi vetëm në kryesin e kuvendit, në plethirin e policistë të disponuar nga News 24, thuhet se këtë të hënë, blut kanë shkuar në banesën e ti për ta shoqëruar me forcë edhe pse nuk u është përgjigjur askush. Ky lajm u hodh poshtë nga ish lideri i djathtit, cili e cilsoi si një mashtrim të radhës. Se kanë bërë sa e qori me çunat të krimit, unë nuk kam asgjë, unë s'kam qenë shpiti im absolutisht, unë kam qenë në zyrë dhe kam marrë nga zyra. Por ardhja e Berishës në komision u duk si një fitore për deputetin socialist Taulant Balla në cilësin e kryetarit të komisionit hetimor për çështjen Qez. Si që pata premtuar do visi Qeqo erdhi zotëria, sot ishte një model se si do të thirret Sali Berisha dhe ish ministrat e ti për të dëshmuar për korrupsionin e tyre gjatë qeverisjes tyre.